Të dashur familjar të dëshmorit, të nderuar pjesëmarrës, Policia e Shtetit, së bashku me ju familjar të nderuar, përkujton sot dëshmorin e Addeut, Kolonel Arben Zyliftari, ish drejtues i lartë i strukturave të policisë së shtetit në nivel vendor, i cili 20 vjet më parë dha gjë më të shtrenjtë, jetën e tij në mbrojtje të jetës dhe sigurisë së qytetarëve. Ftojmë drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit, drejtues madhor Ardi Veliu, për të mbajtur fjalën e rastit. Nderuar Elsa, Eni dhe Franzi Lyftari, nderuar prefeti Qarkut, nderuar kryetari i Këshillit të Qarkut, nderuar kryetari i bashkisë, nderuar kolegë, miq, shokë të afërm të dëshmorit Addeut Arben Zyliftari. Të nderosh veprën dhe të kujtosh ata që sakrifikuan gjën më të shtrenjtë jetën dhe të përmbushur me nder detyrën të shërbimit me dinjitet vendit, nuk është detyrë radhës. Por është obligim, detyrim, moral për të gjithë ne, për të gjithë shoqërinë. Ndaj jemi sot këtu për të kujtuar e nderuar veprën e sakrificën e kolegut, mjekut, shokut e familjarit Arben Zyliftari. Sot është një ditë kujtesë dhe vlerësimi, një ditë apeli dhe reflektimi, një ditë për të rrisjen në vëmendjen e të gjithëve vlera dhe sakrificën sublime të qendra dëshmorëve të Ardenit. Ka të vështirë të flas një oficer policie që ka humbur jetën në krye të detyrës në përballje me krimin. Por e kam edhe më të vështirë kur këto fjalë duhet të them në një moment me të cilën do të ndahem për një vit të lartë. Rënia e tij në krye të detyrës ka lënë gjëra të forta të mua. Zakoni më do që të thuaj fjalë të mira për ata që ikën në këtë botë. Por Ardeni e kishte shkruar vetë respektin, mirënjohjen dhe dinjitetin në çdo ditë do të detyrës të tij në peshën e misionit që më bëjnë të në sotën. Të në vëra pjesëmarës, si sot në zëvitën e parë, doja kriminale, brajë në kërë detyrës në një oficinët dhe detyrës të përshën në vëvër të policisë të shtetit, i cili nuk zgjohet të komandojit e në zgjura, në një të vëgjën në ndëshmëria për kushtimit, për dëshmëria, drejtori i operacionit policor për kapjen e një autori në veprimtari të rrezikshme kriminale, dhe fatkeqësisht do të kryes e operacionit dora kriminale në marrë jetën e Ardenit. Ardeni Zyliftari dhe qindra dëshmorë të policisë sakrifikuan jetën për vlera riparime, për drejtësi e rinë dhe siguri për qytetarët, dhe fatkeqësisht këto tre dekada dora e pabesë që i vrejtë në vitu Arden ka më shumë se tre dekada që përpiqet të sfidoj shtetin, ligjin, drejtësinë, dhe drejtësia e vetë rrallë u ka vënë dënimet e merituara. Të gjithë sot jemi në sfidë me drejtësia e vetë. Në kolonia Arben Zyliftari ka në vjesi krenari të dy fjeshtë si drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit, si shokë dhe miq i tij. Eni, Franci, dhe kolega Elca, urojim familjarë të Ardenit. Për të vëngje se nari për në vesër në zëtë veqare, për të botëve në duhet të rëgjë në fjallar, për dhe për ndër sakrifice në një rëgjë tua të dashur e të shtrejnë. Për dhe të rëgjë, fjallar rëgjë në të gjithë me, në starë të organizatës e policis, e dhe të rëgjë të gjithë brezat që të rëgjë. A dhe në zëmërtari dhe të gjithë dëshmorëve të policis, në një në një mos për sakrificën, dhe një drejtoj dhe një detyrojnë të vazhdojmë dhe të përmbushim misionin tonë sa fisnik, atë të vështirë, luftën pa kompromis me krimin e organizuar, sigurimin e rendit qetësisë dhe për të shërbuar në nivel pa kushtim e dinjitet qytetarëve. Nuk ka kurajë më të madhe për punonjës të policisë së shtetit, shembull më të fortë e Ardenit për të bërë Shqipërinë vend më të drejtë. Sot policia e shtetit përballet me sfida të reja, për të ndërtuar në Shqipëri më të mirë, për familjen tënde, për Rumanin, për Francën, dhe për një shoqëri më të sigurt, për atë që ai ka jetën. Sfidat nuk na dobësojnë, por na ndriçojnë në rrugën që duhet të ndjekim. Ndaj, sot po vini me respekt në mënyrën e fundit, për të thënë se nuk do të vështrim kurrë së vëni pa drejtësisë shkencë të ligjit.
I përjetëshëm qoftë kujtimi dhe vetëm dëshmorit e Adverit e Adverit Luftari. Faleminderit. Ju faleminderit zoti drejtori përgjithshëm. Për të përshëndetur në emër të familjes së dëshmorit të Adverit Arben Zyluftari, ftojmë djalin e dëshmorit zoti Fram Zyluftari. I ndërruar drejtori i policisë zonore, i ndërruar kryetari i bashkisë Gratë, i ndërruar prefekte e Gratit, të ndërruar pjesëmarrës. Sot mbushën 20 vite që data 2 gusht në fillimin e historisë e shtetit shqiptar. 20 vite. Koha ka kaluar, por ai shpërfill pa fuqinë tonë për të ndryshuar ngjarjet që ndodhin në vite. Koha shërben si ilaç më i mirë për të mbyllur një plagë. Për mbylla plagës nuk do të thotë harrimi një emri të Arbenzi Luftarit. Mbylla plagës nuk do të thotë harrimi një vlerës, sakrificës dhe idealit të tij. Arbenzi Luftari sot është një model, një shembull për studentët e akademisë, të cilët frymëzohen nga rruga dhe sakrifica që ai kreu. Arbenzi Luftari është simbol i idealit. Idealit për policët pasionant, të cilët vendosen të sakrifikojnë jetën e tyre në garanci të jetës dhe qetësisë së qytetarëve. Dhe për ditë dhe sotë, cilat është e vështirë që i dajave të ushqenë, në të bëgët utopike, me së mëndjelja ka thënë, një kom pa i dajave është një kom shpirtit të cilit ka të dëkur. Zotë vendosi që Arvenin të dëgëndë nga kjojët, por a i la pas një bashkër dhe fisnike, e cila në banë pastor me integritet lartë figur nga ti. Fëmijët e ti ushqenë po të njëtat linja dhe dajave. Ata janë zotuar që misionet ti do da qëndër në fund. U bën 20 vite që kjo ditë përcjell trishtim, dhimbje, lot për dhe vlera. Vlera e sakrificës së Arbenzi Luftarit identifikohet si asaj kombëtare dhe shkruhet në historinë e shtetit shqiptar. Sot është një ditë e cila transmeton dhimbje dhe lot, por jam shumë i sigurt që Arbenzi lart krenohet, mbusqesh dhe ju falenderoj që ju nderoni sot me pjesëmarrjen tuaj. Faleminderit. Ju faleminderit zotë Zyluftari. Ftojmë zëvendës kryetarin e bashkisë Berat, zotin Luciano Bojaxhiu, për të mbajtur fjalën e rastit. Ande. Të nderuar familje të dëshmorit të Adverit. Së shtetit në të video, i ndërruar drejtori policisë vendore në ratë zotin e të në bani, i ndërruar zë një prefekte, të ndërruar për prejës të policisë së shtetit, zërruar dhe zotërin për majës, dhe një i ndërru sot për të ndërruar së bashku që dhërruar në dëshmonë të dhërruar të albërë dhe luftari, një për drejtori zë të policisë së shtetit, i cilë në vërë për shkak të dëtyrës në dy gusht të vidit dhe një për eshme një bandit kriminalin në Shkodër. Zyluftari, një karjerë të spikatur dhe dinamike në policinë e shtetit, ka dhënë kontributin e tij, fillimisht si specialist kriminalist dhe fal aftësive të tij arrit në karrierë si drejtues komisariati në disa qeshje si Koç, Lezhë e Shkodër. Ku në Shkodër në bëve edhe tim në është të vejt në për plasin e në bëve të kryrit. Sakrifica e dhe pasurin e Arben Zyluftarit, meriton një një dhe aspekt në gjithë për të shqiptar dhe për kushtimin e dignitetit dhe të rinjë ti, është një shembull frymëzimi për të gjithë profesionistët e trupës policore. Bekri i tij është krenaria e pashmuar për familjen dhe fëmijët e Arbenit, për të gjithë miqtë dhe shokët e tij, dhe një dorë përgjithshmëri dhe heroizmi për të gjithë brezat. Bashkia e Beratit e ka nderuar figurën e Arbenzi Luftarit me titullin qytetar deri, dhe figura e dëshmorit të Arbenit i bashkohet trupës së dëshmorëve të rënë krye të detyrës në policinë e shtetit. Në detyrën e shëndetit të rrugës së së qytetarëve dhe ruajtjen e rendit të shtetit. Akti i guxhshëm i Arbenit, një detyrues policie model, përgjithshmëria e detyrues, jo vetëm i Arbenit, por dhe qindra dëshmorëve të tjerë të policisë së shtetit, është një mesazh për të gjithë që të mbështesin policinë e shtetit në detyrën e saj në drejtim qytetarëve. Akti i guxhshëm i Arbenit është një shembull i cili duhet të ndiqet dhe në terrenin e shkollës së policisë së shtetit.
dhe në këtë rast duke përfunduar dëshirën të shpreh familjarëve të dëshmuar të Albin Zyrtari dhe në emër të veçantë bashkëshortesës së familjeve Iri dhe Franc, të gjithë mundërinë tonë të thellë. Albini do të jetë për gjithë mundërinë zemrën tonë dhe qoftë i përjetshëm kujtimi i tij në Breza. Ju faleminderit. Ju faleminderit zotit zëvendës kryetari bashkisë. Ftojmë drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit, përfaqësuesit e pushtetit vendor dhe familjarët e dëshmorit të Adheut Arben Zyrtari për vendosjen e kurorave.